Kryeministri Edi Rama nga Shkodra e cila njihet si bastioni së djathës, ka bërë thirrje që ky realitet të ndryshoj. Duke e vënë theksin te punët e qeverisë në këtë qark, Rama tha se një pjesë e projekteve kanë mbetur peng për shkak të drejtuesve të bashkisë. Në 31 vjet, ata cilët tu në Shkodër kanë 31 vjet që marrin pushtetin pa kushte, nuk e kanë kriju dot një shëmbull në një bashkit Shqipërisë, në Shkodër jo, që din ta marrin një qytet, një fshat, një zonë nga këtu e ta ngjisin këtu. Nuk e kanë tregu dot. Thonë, po i kërcënon Edi Rama, i thot po votut për ata, nuk ka bashkëpunim. Nuk ka sepse nuk mundemi të kemi, sepse ata nuk din bashkëpunojnë, nuk dun bashkëpunojnë. Teksa kandidatin e Partisë Socialiste, e cilësoi si njëri jo partijak, Rama kërkoi votën e shkodranëve për Benet Becin. Beneti është një kandidat i cili është kandidati më pangjyrë që mund të gjenim ne. Edhe as nuk do na kishte shkuar mendja që mund ishte për të përfaqësuar Partinë Socialiste në një garë për një bashki. Por arsyeja pse unë mendova dhe pastaj të gjithë e mbështetën kandidaturën e Benetit është aftësia e tij për të menaxhuar, aftësia e tij për të projektuar. Më herët kreu i qeverisë ishte në malësi të madhe ku ju drejtua qytetarëve me premtimin për t'u dhënë atyre titujt e pronësisë. Vitin e kaluar nga qeveria u tha se po përgatitet një aneks i veçantë ligjor që aty ku pronësia mbi tokën është pa konflikt, procedura për të marrë titullin e pronësisë të lehtësohet. Sot jemi në kushtet kur duhet ka përzyre disa pengesat fundit që i nxjerr burokracia. Do t'ju japim gjithë titujt e pronësisë, duke filluar nga Reçi, ku është bërë një plan i parë, gjithë atyre zonave dhe gjithë atyre komuniteteve që qysh nga 91-shi nuk e kanë pranuar 7501-shin, por kanë dakordësi për kufit. Ku ka dakordësi për kufit, do marrin pronën siç e kanë të dakordësuar. Kryeministri quajti gënjeshtra akuzat se nuk është bërë asnjë investim në veri të vendit.